Andre Perry, studiues në Institutin Brookings, analizon ndikimin e programeve shtetërore tek problemet sociale të Amerikës. Në një vizitë në monumentin e Lincolnit, ai qëndron në vendin ku Martin Luther Kingu mbajti fjalimin e famshëm, kam një ëndër. August 28, 1963. Më 28 gusht 1963, Martin Luther Kingu foli në atë fjalim për nevojën për liri, për mundësi punësimi. Në fakt betejë për këto të drejta vazhdon. That's what we're still fighting for, jobs and freedom. Revoltimi afrikano-amerikanëve ndaj vdekjes së George Floydit nuk është thjesht shok dhe reagim ndaj imazheve të policit që e mban të mbërthyer me gjurin në qafë, thot studiuesi. And we're watching his death juxtaposed against years and years of... Kur pam vdekjen e tij, na u kujtuan vite e vite protestash të ngjashme që dëshmojnë se në realitet nuk ka pasur shumë përparim. Njerëzit ndjehen të pafuqishëm. Mendojmë, kështu e pësoj i matë, këtë hoqi nëna apo gjyshja ime, ende po vazhdon. Deri kur kështu? When will it end? Justice! Now! Justice! Një vdekje tronditse në një kohë pandemie konkretizoi një numër problemesh sociale me të cilat përballen afrikano-amerikanët, thot Zoti Perry. Places in which black people are dying at a Ato zona ku afrikano-amerikanët po vdesin me ritme më të larta nga sëmundja, janë vende me probleme më të mëdha, me kushte të këqija strehimi, ritme të larta papunësie, numër më të madh incidentesh të diskriminimit racor në vendin e punës apo strehim. Të gjitha këto probleme, thot studiuesi, nxorën zbuluar efektin që ka në jetën e këtij komuniteti problemet e pabarazisë në struktura. The median of wealth of white Americans is 170. Pasuria e një amerikani të bardh mesatarisht llogaritet në $170,000. Pasuria e një afrikano-amerikani llogaritet mesatarisht në $17,000, pra 1/10 e zotrimeve të një amerikani të bardh. Dr. Perry ofron një numër statistikash për të ilustruar argumentin e tij për problemet sociale që rëndojnë mbi komunitetin afrikano-amerikan. Unemployment rate has always been double for blacks than for white. Ritmet e papunësisë kanë qenë gjithmonë dy herë më të larta për afrikano-amerikanët se në radhët e të bardhëve. Komunitetet afrikano-amerikane marrin $23 miliard më pak fonde për shkollat. Afrikano-amerikanët ndalohen nga policia rrugore 2-3 herë më shpesh se të bardhët. Afrikano-amerikanët i kuptojnë këto shifra, i ndjejnë në jetën e tyre. Këto nuk janë statistika të thata akademike, thot Dr. Perry. Ai ka analizuar shifrat mbi pronat. Studiuesi thot se nëse krahason komunitetet afrikano-amerikane me komunitetet bardha me të njëjtin nivel krimi, me të njëjtin nivel arsimi në popullat, vëren se vlera e shtëpive në komunitetin afrikano-amerikan është 23% më e ulët se vlera e një shtëpie në komunitet të bardh. Kjo dikton fondet që shpenzojnë autoritetet lokale për nevojat e komunitetit. Kjo vlerë më e ulët nënkupton në total $156 miliard më pak në zotrimet e komunitetit afrikano-amerikan. Kjo sjell fonde më të pakta për arsimin, për infrastrukturën e komunitetit, për të gjitha programet që nxjerrin njerëzit nga varfëria. Për Dr. Perry, këto shifra janë një kujtesë e problemeve që hasi ai gjatë jetës në komunitete afrikano-amerikane. My father was incarcerated and he was murdered in prison. Imat e futën në burg, aty e vranë. Kur linda unë, nëna ja dorëzoi për kujdesjen time një gruaje më të madhe në moshë, Elsie Boyd, e cila jo zyrtarisht na adoptoi mua së bashku me dy vëllezër. Ishim shumë të varfër, vishnim rrobat e njëri tjetrit. Nuk shoh më albumet e shkollës, pasi shumë prej shokëve të mi në fotografi kanë përfunduar në burg. Ishin më të zgjuar, më të zotë se unë, por bën një gabim i thjesht në komunitetin afrikano-amerikan të rënon për gjithë jetën. E ndjej ende atë dhimbje, atë frikë, të merr vite nga jeta. And one mistake in the black community can mean a complete downfall for the rest of your lifetime. Structural racism is so baked into policy that it takes. Racizmi është futur në struktura si pjesë pandashme dhe shfaqet në politika. Do duhen vite, madje dekada për të vënë në zbatim politika antiraciste, ndërkohë që zhbëjmë politikat me kornizë raciste. Nuk bëhet me një ligj të vetëm. Lëvizja për të drejtat civile në vitet 60 ishte me rëndësi historike, por siç po e shohim, duhen vite që ndryshime të hedhin rrënjë. Dr. Andre Perry thot se kërkohet një angazhim i vazhdueshëm për të miratuar ligje antiraciste
dhe zbatimi i politikave e programeve për avancimin e popullatës afrikano-amerikane që të arrihen ndryshime reale.